Vetëm një ditë pasi Sali Berisha u rikthye në selinë e Partisë Demokratike, aty mbritën ambasadorët e vendeve perëndimore në Tiranë. Përfaqësuesit e Shteteve të Bashkuara, Bashkimit Evropian, Francës, Gjermanisë, Anglisë e Italisë zhvilluan një takim me dyert të mbyllura me Lulzim Bashën dhe tre funksionar të tjerë të Partisë Demokratike. Kryetari kësaj force politike i përcolli vetëm me një frazë gazetarët e interesuar për përmbajtjen e bisedës me diplomatët ndërkombëtar. Takimi sotëm me ambasadorët ishte për djeshmen, për sotmen dhe për tardhmen. Asnjë nga ambasadorët nuk bëri koment mbi qëllimin e kësaj vizite në selinë e Partisë Demokratike dhe as për bisedën me kryetarin Basha. Zyra e Bashkimit Evropian në Tiranë i tha Ora News se ky takim është thirrur nga kryetari i Partisë Demokratike. Ky i fundit një ditë më parë u përball me një lëvizje të beft të Sali Berishës dhe Komisionit për rithemelimin e Partisë Demokratike. Ata zhvilluan mbledhjen e parë në selinë qendrore të PD-së në Tiranë, nga ku Berisha tha se do ta çojë deri në fund misionin e tij për fshi edhe referendumin e 18 dhjetorit. Po ashtu, në këtë datë, Basha ka thirrur edhe kuvendin kombëtar. Në prag të kësaj mbledhje, kryetari i demokratëve dhe këtë të martë kanë ndarë një tjetër mesazh me delegatët, të cilëve u bëri thirrje të marrin pjesë në kuvend. Basha shkruan se PD ka rrëzuar kultin e individit duke u ndarë nga e shkuara dhe më 18 dhjetor, demokratët zgjedhin me qytetari të ardhmen.